ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje, në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët dhe në këtë puntatën e sotme, të cilën kjo puntatë do jetë e fundit për produktet që do bëjmë. Do tjetë kapuçino e fundit që do bëjmë në emisionin tonë. Pse do thoni ju? Sepse për para, na vjen vera dhe sigurisht do doni gjërat e freskëta. Akulli do duhet të jetë gjithmonë në tavolinën tonë për produktet që do të sajojmë në vazhdimësi. Dhe pikërisht për këtë produkt, sot kam të ftuar një aktore, po një super aktore, e cila do na kënaqi me aktrim sot, mbajeni mend të që them. Dashur miq, kam të ftuar Ilirda Belerin. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta dhe shumë kënaqësi që jam këtu. Shumë faleminderit. Unë shpresoj faktikisht jam sa më vërtet sot të mos bëj aktore, po. Nuk do ishte ide e keqe po të aktroje pak, më beso. Si të na vi, ndoshta do aktroj si. Shumë na bëj në një show të bukur që të paktën në fund të fundit. Me qëse këtë kapuqinot i kemi bërë gjatë gjithë kohës, me gjithë tëftuarit që kemi pas, ideja është që të naja përsh një fragment kënajtësie, të themi ose lumëturie me një performancë të ndërë. Po, okej, mund të shfrytëzojmë kështu, sigur jemi në një film edhe unë jam një... punoj në Banak, do më thëmë edhe shërbej klientë. Kam një pytje, ti ke punoj në njënë Banak? Jo, asnjëherë. A do të pëlqente? Po, do më pëlqente shumë. Super. Edhe në Banak, edhe të shërbej njerëz dhe si kamarier, apo si po. Njëmës kamarier, do më pëlqente vërtet shumë. Usa ide interesante. Sepse... Kam një ide shumë të mirë. Kam një ide. Po? Po se ku të ofrojmë në një orar pune këtu, të nga përshdojmë një produkt. Më shumë si kënaqësi që sot do ta kem kohën, do vi në një ditë kështu për kënaqësi. Sigurisht do ish. Sepse kjo është akt në vetë, edhe si kuzhina, edhe krijimtaria që ju keni këtu. Po. Unë mendoj se ti do vish se pas kësaj që do bëjmë sot, ti do të pëlqej pak më shumë situata dhe mënyra se si do formosh një produkt. Okay. Ti nuk e se ke bënë ndonjëherë. Jo, asnjëherë. Po sa mirë, mua më kënaq kjo gjë vetëm për një arsye. Sepse ndoshta atë do kënaqem, do bëj gallate, do të shikoj një person. Mos i derto dhe mos ty këto gjëra që janë. Jam ja, sa të kesh mua. Do jemi kujdesshëm. Të dashur miq, sa të ket mua, zërin e se është vetëm. Okej. Atë. Shikoj se fillon procedura. Në atë parë ti nuk e ke parë ndonjëherë këtë gjë, por kjo është një ekspres. Okej. Kjo është Luka që bën kafe. Dhe këtu është filxhani. Pra, kjo është një xhezve. Kjo është një pipet avulli, duke hapur në gjerë avull. Dhe nuk kemi bërë as edhe një provë generale para se të fillonin. Kështu që është bio totalisht. Do të thënë, çfarë do shihni është e vërtet. Dhe qumshti, tham, hidhet e xhezbja këtu, zihet qumshti, aty kemi kafen, ai është mulliri, do me thënë. Pra, ekspresi mulliri, xhezbja, qumshti dhe kafja. Në rregull, të gjitha këto, duke si ndonjë film shkencor. Se në fund do nxjerr do hidhen gjitha këtu te ky filxhani. Te ky filxhani. Po. Okay, po koncentrat është ajo, kështu që. Ah, sa mirë. Do të fillojmë dhe po bëm ndonjë gabim, bëjmë edhe një tjetër prapë. Okej. Okay. Shumë bukur. Atëherë, mos të çoj. Do ta bësh vetëm ti dhe unë nuk do bëj asgjë. Okej, okay, vetëm do më vëzosh, domethënë se unë nuk mbaj më. Do hedhësh qumësht tek xhezja deri tek gjysma. Këtë qumështin e morëm nga lopa që parë, dhe është i freskët bio. Bollë, mjafton. Okay. Dale, sa ke hedhë aty, shumë mirë. Gati qysma, pa. Aqë, mirë, shumë mirë është. Okej, okay, këtë e lëmë këtu të ashtë. Gati qysma, okej. Okay. Në regu, tajnë do heqim të lukën. Pa, hajde, të shumë si e heqë.
Kur them unë është biofare, nuk e kishte ide. E hoqa. E hoqa, po thjesht duhet ta bëja më shumë performanse, fëra shumë. S'ka gjë, je mirë fare, më beso. Okej. Tashi godite aty. Kështu. Po, godite. Bravo, bravo, bravo. Të gjithë ta taktuarit e mi, e kanë nga një damar marangozit mëna, ze ku shumë ku marin të lukën dhe godasin me stil, që, ding, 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 ding. Këtë një marangoz në fis? Jo, ndosha dhe mund kemë pasur kështu të largë, për me sa një unë jo. Okej. Okay. Bejleri, më falë, ke lidhje me Himarën? A dhe janë sa Bejleri? U doqa? U doqa, pak, e shë për nga gabimet më stonë. Ja, që me Himarën jo, unë jam Bejleri Korçë, faktikisht. Nga Korçë? Po, nga Korçë. Po. Edhe së gjipë, e dashuroj jugën, kështu që ndoshta shpirtërisht jam e lidhur me jugën. Super. Nisë, po këto do më duhet dhe për ndonjë rolu. Tani, tu do duhet të fshish këtë. Po? Shia. Këtë këtu? Po, hajde. Okej. Okay. Osa mje të dashur miq. Madje Beleri bën cappuccino. Do ishte interesante sikur të kishim një limit kohë, ne, që ta bënim shpejt. Po që më vure një ide fantastike. Të bëjmë një konkurs. Po. A, persona Ndoshta, publik po, të se... bëjnë konkurs, të bëjnë cappuccino. Uh-huh, e kam se... pas në mendje këtë, po s'vjen as njëri. Kam frik nga humbja, kam frik se më mbasin të shumit. Jo, po duhet aprovojmë për pare, për shumë në qo se unë mësoj sot, mund të vi me knajsi më të madhe të sfidoj diko tjetër për punë kohë dhe për punë shije. Sepse po klientët janë duke pritur dhe ne... Të bëni cappuccino. Po, u, sa mirë edhe ata japim verdikt. Ja ku gjeta dhe verzionin tjetër të programit, në vazhdimësi do bëjmë një diçka të tillë. Nice. Shumë. Ashtu do vendosim këtë këtu. Okej. Okay. Këtu poshtë. Dhe ke një lev aty që sjell kafe. Kjo, do ta mbaj me dorën? Mbaj me dorën e majtë dhe me dorën e djathtë tërhiqe. Tërhiqe okay. fort. Edhe sa kafe ti? Një herë. Kaq. Po. Okej. Okay. Tani ta godasim pak kështu. Okej. Okay. Godite, ha, godite, godite. Aha. Godite, mos e përkëdhel. E godite shumë, doli jashtë. Po. Godite prapa ndaj tash. U çam duket. Uo për këdhel ka shumë kafe, a zona dali. Një kafe për këdhelur. Po mirë se kur e bëjmë me dashuri janë si ballëkumë dhe elbasane. Se do t'i bëjmë me dashuri, t'i flasim mirë që të bëhet e mirë. Kjo është një vul që kanë thënë të gjithë të ftuarit. Kjo që e tamber okay. dhe e vendosë aty dhe ngjesh kafen. E mbamë këtë kështu, tu, mere, dhe ngjeshe. Bravo. Po, më falë. Pse të gjithë ta të ftuarit e mirë, të këti emisioni, ju duket vetja si noter. Ose si postier, marim këtë dhe abim, tëngë. Për të zakonit. Ui, po që keni pëzuar, bre. Ta shi, se bire shaka, atër, vendose këtu. Si që hoqa, besoj duhet të vendose. Po, si që hoqe. Këtu. Pra, të da shumë një, jo, zotë sa bukur, kemi një lidhën okay? që është këshu e tëra në aksion. E gjitha e përshirë, tek ekspresi. Me një finxan aty. Okej. Okay. Vendose poshtë. Ti këndoj pak si... Këndoj pak, këndoj një... me që the këndoj... Ti edhe këndtare më duket. Këndoj bisinë për shfaqe. Sa bukur, shtyp të butonin këtu. Të këtu? Po. Të dytën? Po, po. Dhe ta shti fillo këndoj. Okej, okay. nuk më vjen asgjë në mendje. Bëhej mirë, bëhej mirë. nuk e di po e kuptove, po ke një super kafe aty. Fantastike. Ndjet nga aroma. Ndjet nga aroma. Mm-hmm. Da ta fikim këtë tashi, e fika unë. Okay. Hajde, mos të lodhesh ti. Po e gjim bëllëm këtë kafën. Shumë bukur. Tashi okay. do zihesh shumë shtin. Mm-hmm. Do ta zihesh. Po. Bravo. Shikoj tani se çan dot. Do të hapim këtë gjën këtu. Po. Do të nxjerr rabull. Mm-hmm. Por do ta bëj unë pak a shumë pjesën më të madhe. Po. E vendosim aty. Tashi dorën e majt këtu. Dhe me të djathën hap të këtu. Mos më dijek i kjo apo jo? Ja, jo nuk të dijek, po. Hajde. O, do qeshim. Hata kom, hata kom. Mos u trëm. Dhe kur të them unë, do të kalosh nga ana tjetër. Po kur të them unë? Okay. Pra, në të kundur. Shtu i dijek. Po. Mm-hmm. Vazhdo, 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 vazhdo. E, unë dze i që unë shti. Po, unë dze, nuk unë e vrikos. Kaloj andej tashi. Shpejt, se na dojgje. U dojgje? Pak. Mi afton. Sa mirë do ishte ta bënte lopa të zjerë. Ta bënte lopa të zjerë? Që mos lodhesh i parë në këta. Dhe pasaj të vinim ne direkt aty të vizit. E bukur kjo, e bukur.
Pra, bënim kafe këtu, te lop aty, lop, pak ti më shlutem, edhe me shkum. Da, jo paguesh. Të shi, shikot në do bëjmë. Po, që qumë si pas ke bërë me? Fantastik. Si kost, apo jo? Që kost, shi, super, kremoze. Tani, të gjezëm, gjezëm, filxanin. Filxanin, po. Bajte dore e maj këtu. Gjezëm, dhe mbajte dore e dja. Oke. Bravo, dhe do ta hedhësh këtu, brenda. Vazhdo hidhe. Hidh me forcë, shtoje presionin. Shtoje hidhe. Hidhe, hidhe, hidhe. E, mashallah, mashallah. Hama. Ka faj. Nuk ka faj. Cappuccino perfecte. Jam shumë kurioze. Për ato që bëhen me forma. Me forma, di të pikturosh. Po, kam dorë. Ketor pikture. Po. Super, prit aty. Me që se ketor pikture, do të tjap mundësin të pikture është si për kësa. Okej, okay. Ta interesante. Merë pak, bëjmë një kafe tjetër. Pastroje? Ta një u bëra mjeshtro, më tashë. Kjo të tashë mikë ishte jashtë programit. Që të na bëj një pikture, një diçka, ishte totalisht e momentit, e qastit. Okej, okay, besi se pastrova. Super, e ke bërë dzitës, hidh kafe prapë. E vendosa aty dhe një herë shkrepja. Triqe. Bravo. Mjafto. Edhe vula? Godite. Dalme, dale, dale. Dale mua. Ua, rova hapi tjetër. Dale mua vula direkt. Drang. Po si se thjesht, tash ishim bërë të gjithë. Vure vulën? E vura vulën. Super. Okej. Okay. Ashtu. Vendose te direkt. Që mos më mbasim kohë. Dhe jo për kohën televizive, po për kohën e pikturimit. Po. Shtypë atë tash. Këtë këtu. Gjitha pam. Un po t'i jap edhe. Po pëlqen shumë aroma. Kështë të lëllasirit. Okej. Okay. Nga cila anë do prapo? Nga të duar, këte e shkruan. Okej. Okay. Të shi, ja ku këtë bojën. Për tëra, boja është kjo. Boja naturale. Merë aty, ta këtejmë kështu. A, do më thënë du ta bëj këtu dhe ta bëj këtu. Po. Okej. Okay. Asë interesante. Po merë nga jo gjëja, merë. Si sila që kur është boj me tërmënd, po kafe është more. Po merë prap boj, se mbaron shpejta ja. Nuk e di se sa kohë kemi, po më duke vitja si në... Kemi shumë kohë, goxha. Se vë bëndë sy? Po. Doli ciklopi. Ua, mos më bëj për ti qeshur. Dhe do fëllishem, se ta që kam dhe dorë pikture. Po, vërtet pikturojnë kohë në lirë. Kur themun doli ciklopi dashur miq. Qa do bësh duat di? Një sy. Një sy? Po, sepse jemi të vëzhguar këto ko, nga pandemia. Konspiraci, konspiraci i thonë. Po. A me ta themi Shqip konspiracion. Konspiracion, qëtë që, po kjo që ka shumë interesante. Nuk e dija që pikturosh e kështu. Që nga sy femre? Pa, pa. Sa po bëri qerpikët, dhe janë shumë nga këto falcët. Ue, po që pas ke këshu dorë pikture. Nuk e disë sa do li, ati bim di një rrudhë që të ta bim më njërzore këtu. Kaq. Ue. Një sy. Më falë, po pse bërë një dhe nuk bërë dy sy? Po se nuk dilte vendi. Ose unë po mendoj isha që të bëja, se më pëlqen shumë portretet. Shumë e bukur. Çfarë do të bësh? Do të bësh një fytyrë njeriu. E nuk del vendi, kam përshtypjen se më duket sikur të bëj unë një kokë edhe pastaj të bësh ti tjetrën. Si të duket? Ta bëj unë një kokë edhe okay. Po mos e shiko, mos e bëj kaq ti. Sa... mos bëj një kokë madh. Bëj një kokë të vogël. Okej. E bën dot. Po, besoj se po. Po sa mirë. Filloj me avazin prap. Dhe prishim këta, po do bëjmë tjetër? Jo, bëjmë një tjetër, se në dorë e kemi. Tashi, bëj prap një vingjo. Këtu? Aty lëre, lëre tek boja. Tek boja. Po. Ilir da jepi, forca. Filxhani. Filxhani, kafen. Kafen, një. E, po nuk është kaqë thjesht kjo punë. Ilir da ti ishe te portokallia ako te fundit, apo jo? Kam qënë, po. Po bëj, goxha vite faktikisht nuk jam më. Sa? Goxha vite. Po e mos e goxha vite, herën e fundit sa, ku ishte? 3 vite ndoshta. Sa? 3 vite ndoshta. 3 vite? Po. Oh. 3 vite po. Në 2018 nuk kam qenë më, sepse fillova shfaqet në teatr.
Si të duke teatri? Unë mendoj se teatri është një gjë shumë fantastike. Teatri është një dashuri. Është një jetë, mendoj unë. Teatri është një dashuri, domethënë, dhe nuk krahasohet me asgjë. Edhe sigurisht edhe filmi ka ato bukurinë vet, unë do t'i ndaja kur. Ke marrë pjesë në film? Po, kemi bërë një film, unë tani jam në pritje të xhiroj një serial. Po xhiron serial? Në pritje. Duke punuar, ha? Harova atë. Harova do vinte kafja poshtë. Ska gjë. Vendose poshtë? Qo është e uzia, po? Jo, më dalet, më falë, kush e zio? A du t'a bështi? Hape. Hape akom. Bravo. Ja dhe aktorës, të dashur miq. Ja, edhe herën e katër besoj se do ta bëj perfekt. Na dolën të lëmbace. Na u prish kapuçino. Mbyllë se më togje. Apo është dora ime tash? Nuk e ndjeva shumë. Ue, larë nga unë, thonë. Qyqa? Tani ta marrim këtë i bie edhe? Po, mere. Edhe do bëjmë prapë në njëjtën gjë. Okay. Pra do bësh po një soj si ajo e para. Mhm. Urdhro. Mere tash? Edhe këtë këtu. Edhe bëj ashtu herë. Bravo. Edhe pak, shumë mirë. Bravo. Tani, ja ku e ke atë. Okay. Bojatistjen. Shofi do marrë apo jo? Marka. Nuk e di fare se ç'a po bëj, po shpresoj. A se do bëje një kokë? Po. Ta bësh në profil apo kështu? Po del si profil qeni. Çfarë ishte? Si profil qeni, sepse më doli. Më fal, do ta bësh në profil? Po në profil. Pa bëj pinokër më mirë. Në... ja, se do t'a regulojmë. Tani doli në skenën. Po të kisha një lapse dhe një letër, se kështu shumë e vështirë. Dhe tani po ju kuptoj të gjithë... Po, tani po ju kuptoj. Ashtu, se qa hisht një kur klientët kam preferenca, e dua me këta, po e dua me ato. Ashtu, shumë bukur. Kur të vi vera do... Më fale, ishte veshi? Po, veshi. Ja bëri veshin të mirë, se ja bëri lapush. Kur të vi vera, kam shumë dëshirë të filloj të bëj koktejle. Qa thua? Do vishte e kundo, të tregoj unë. Po, prende po të them. Maksimumi 3-4 koktejle janë mjaftushëm. Se unë... Që ti bësh në balkon. Unë jam që gotë zbire, më thëmë drejta. A. Nuk është se... Kam... Po edhe koktejle të pëlqenë, në netët e verës. Po kështu të bëja një pyetje profesionale. Na jep në një kështu, në një plan personal, profesional. Qa ke në një... Ne shumë shpet, po presim që të rikthejmë zyrtarisht beqare. O, zotë, që... sa shfaqje e bukur, atë e kam parë mbi 10 herë. Po thjesht nga pandemia, teatrot kanë që mbyllur edhe ne nuk kemi që bëjmë. Me shumë dëshirë, domethënë që do. Të pres gjithashtu xhiroj një serial. Po? Nuk mund të them akoma se çfarë produksioni është apo ku do transmetohet. Po. Është kështu sekret apo thjesht nuk e keni vendosur? Jo, është vendosur, por nuk e di nëse mund ta them domethënë. Nuk e di se çfarë bëj. Duket. Ma e më përgatë? Deformim. Shi, pse, ashtu, ne kemi mundësin që të vendosim të bojën e bardha aty. Ah, okej. Okay. Ja, yes, më shkoj mundja të bëja bardh, po prandaj duhet bëjnë... profesionistë po, pra, ja. Në këtë. Po, da. E rregullojmë. Ashtu nga ashtu që ishte, e bëm kështu siç është tash. Ja, e më rregullova. Diçka bëra dhe unë. E po. Edhe kisha dhe një performancë që do zhvillohet në qershor pak më shumë, se tani po. U bën në mënyrë private. Edhe këto janë planet. Super. Afat shkurtra dhe afat gjata për momentin. Shiko, unë personalisht të kam ndjek gjithë kohës. Je një aktore, po që të them. Faleminderit shumë. Ashtu. Dhe e thënë nga ti që je kultivuar me teatr, më vjen shumë mirë. Super, shumë fantastike. Edhe me qa shof, paske edhe talentet të tjera. Pra ke pikturën, ke këngën. Ore, do bimi duhet bashkë ne. Po pa tjetër, pse jo? Ja, këtë do jetë cover i albumit. Kur të filloj të këndoj? Bëjmë coverin të shirë. E kam seriozisht. Po pa tjetër. Ti jetë mësime këshu për këngë?
Jo, mësime nuk ja, po marë mësime për këngë. Po, marë mësime për këngë, sepse ti është aktore përfshin... Fal, ti merë shtrejnë mësimet, i paguan? Jo. A i ke free? Fakti që unë jam aktore, do më thëmë me lejon këtë pjesin që të kemi dhe njohje po, dhe po, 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 po. Shpesherë të bëjmë po. Dhe... A mund të përfitoj dhe unë nga jo? Do flasë. Mundem të përfitoj edhe unë? Unë kam bërë 8 vite piano, pa? Edhe kjo ka qenë gjeneza e gjithë shkaje në lidhje me muzikën. Unë kam piano në shtëpi dhe shpesh herë bëj vokalica, është... po bëja shaka, do më thëmë po. Po, po, po. Më shtrojmë edhe vetë. Pastaj, me teknologjinë kemi shumë mundësi për të zhvilluar talentet tona, sepse shikon super. YouTube në njërën se si si ta zhvillosh zërin, atyre, atyre. Realisht kam filluar dhe unë me ato. Iu, ja, ja. Kam filluar dhe unë me ato, më përqenë shumë. Unë kam vetë pianon edhe ajo më ndimon shumë, do me thënë. Sepse ti që aktore, më ndoj që duhet jeshe kompletuar. Po, nuk dje se që farë roli mund të bjerë nesër pas nesër, edhe... Ja, ku ishtë sekreti i talentit tënë, pra je duke studiuar gjatë gjithë kohës për të gjitha gjërat. Absolutisht. Dhe përveç asaj, je dhe artiste në këtë rast. Faleminderit. Për qeve shumë, je fantastike. Faleminderit. Dhe ajo që dua të të them është, faleminderit shumë nga zemra që erdhe në këtë emision, dhe nuk di çfarë të them. Faleminderit. Për suksesin tën. Kjo ishte një vafsh në Hollywood, që. Faleminderit shumë, Andra. Sot do të shoku jon draft le bingo dhe ti vafsh në Hollywood. Faleminderit, ishte një eksperiencë shumë e bukur. Unë tani mësova se si të përdor pak 20% vështirësinë e kësaj gjëse, se sa e vështirë është. Kështu që nuk do të bishë qafë atyre çunave gocave që janë. Jam klientë shumë e mirë, domethënë dhe kur nuk vjen porosia sipas preferencës time, e mbyll një sy dhe një vesh dhe them, s'ka gjë, domethënë nuk jam. Mirësia në maksimum. Zoti i madh. Mirësi. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që të kisha. Dhe do doja shumë të të ftoja edhe një herë tjetër për të bërë dhe koktejl që të pëlqen. Me kënaqësi. Ti do zgjedhësh vetëm koktejlin. Patjetër. Vuri emrin do të ta bësh këtu live. Okej. Okay. Mirë? Okej, okay, patjetër. Faleminderit. Faleminderit. Pra dashur miq, faleminderit që na ndoqët edhe sot. Shihemi javën tjetër me të ftuarin e radhës. Mirupafshim. Ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për ta bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje. Në vend lindje, ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familia. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi.